Maqedonia është një shtet me histori të komplikuar të vjetëve dhe tre. Në fakt, maqedonasit flasin bullgarisht, por prej dekadash janë në konflikt me Bullgarinë, e cila për këtë përplasje jo thjesht lingvistike i bllokon ata në rrugën e integrimit në Europë. Për Maqedoni do kishte qenë me lehtë e kundërta, por jo, Shkupi kanë kokë një ide tjetër. Maqedonia ka gjithashtu një emër që nuk është i saj. Historia antike, por dhe ajo aktuale, emrin Maqedoni i atribuon Greqisë. Por jo, e djatha ekstreme e Gruevskit fitoi 4 palë zgjedhje duke investuar tek një narrativ e kundërt. Edhe Aleksandri i Madh i Maqedonisë ishte Slava Maqedon. Kështu ja vollën historisë emrin e tij, ja vun sheshi qendror në Shkup, autostradës që i lidhin me Greqinë si dhe aeroportit të kryeqytetit. U deshën negociata më shumë se një dekadë e gjysmë me Greqinë dhe me BE-n, si dhe me NATO-n, si dhe përballi gati civile në vend që ky shtet i fundit i Jugosllav të merrte një tjetër emër të sajuar, Maqedonia e Veriut, dhe çlironte të armën e saj euroatlantike, duke arrestuar ndërkohë edhe Gruevskin. Por nëse Maqedonia e Veriut ka një perspektivë euroatlantike, e ka jo se e duan Slavo Maqedonën, por sepse e duan shqiptarët. Kjo sepse ky vend gjithashtu fletet te krevati shqiptarëve që jetojnë atje. Dhe nëse atyre u mbushë mend në vitin 2000 kur rrëmbyen armën që të shkëpusin bregun verior të Vardarit dhe gjithë perëndimin e vendit, sot nuk do të kishte më as Maqedoni dhe as Maqedoni të Veriut. Por ja që shqiptarët, ndryshe nga slavët, nuk morën armën për të shkëputur, por për të fituar barazin, duke filluar nga përdorimi i gjuhës shqipe, simboleve kombëtare, barazisë votës, shtimin e përfaqësimit politik dhe raportin e drejtë mes popullsisë dhe aksesit në pushtetin politik dhe ekzekutiv. Por sot 25 vjet pas marrëveshjes së Ohrit, duket sikur gjithçka është kthyer prapsht. Nxënësi më i mirë Gruevskit është bërë kryeministër dhe vendi po rrëshket frikshëm drejt një tensioni që shumë shpejt mund të marrë shkëndija etnike. Kjo sepse shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut po i cënohet sërish e drejta për të përdorur shqipen në kushte normaliteti formal dhe shtetëror. Mjaftoi një provim juridik në universitet i mohuar në gjuhën shqipe që temperaturat të rriten sërish. E pra përdorimi i gjuhës shqipe duhet ishte i sankcionuar edhe në kushtetutë. Parlamenti në Shkup sot ka përdorim gjuhës shqipe, nëpër tabela e shkresave shtetërore dhe pasaport gjithashtu. Sot shqiptarët janë pjesë e pushtetit politik, qendror dhe lokal. Por diçka ka ndryshuar thelbësisht. Ndërsa grupet tradicionale politike shqiptare tashmë janë opozit dhe ish drejtues të tyre janë në hetim për korrupsion, të rinj që po qeverisin shqiptarët, nga Çajiri dhe deri në Strug, duket sikur kanë një tjetër qasje ndaj pushtetit, temave kombëtare, si dhe orientimit të tyre ideologjik dhe politik. Përfaqësues të një komuniteti super patriot, siç janë shqiptarët e Maqedonisë, duket se këta patriotizëm, këta politikanë të rinj po e orientojnë nga Prishtina dhe jo nga Tirana. Ndoshta nuk është kjo arsyeja kryesore pse shqiptarët e Maqedonisë sot po përballen sërish me sfida të mbijetesës kombëtare, siç është përdorimi i gjuhës shqipe, dhe nuk kanë faj që nuk kanë më besim tek ata që vodhën dhe u korruptuan duke keq përdorur këto teza. Por sa e mundur është të lësh jashtë përgjegjësive kombëtare dhe këta grupe të reja politike, të cilët po përdorin kartën e antikorrupsionit me pa të zellë që nacionalitët fals tundin dikur flamurin kombëtar. Për këtë do flasim sonte. Sigla. Mbrëma dhe mirë se vini sërish në Rrjedhësor, që sigurisht sot do të flasim për atë që po ndodh në Maqedoninë e Veriut, në Shkup, aty ku studentët shqiptarë ngritur për të protestuar, duke nisur nga një provim i cili nuk i ofrohet atyre në gjuhën shqipe. Por sigurisht është një element i cili ka prapa një gjë më të madhe. Pikërisht situatën në cilën gjenden shqiptarët atje, që janë element shtetformues dhe padyshim, siç e thash në editorial, janë elementi më perëndimor, element ose më saktë ndoshta i vetmi element perëndimor që mban një perspektivë euroatlantike të hapur për Shkupin. Sot me mua në program janë Plator Nestori, më mbrëma Plator. Ergus Martiri, më mbrëma Ergus. Artur Nura, më mbrëma Artur. Dhe Arseta Gjyti, më mbrëma Arseta, që të kem në program. Por do të kemi edhe një ftuar tjetër, por para se t'ua prezantoj atë, le të ndjekim në një kronikë të shkurtër se çfarë ndodhi, pse shpërtheu ky tension i ri në Shkup, i cili shumë shpejt ndoshta mund të marrë edhe shkëndija etnike. Ndjekim kronikën. Thirrjet boll me diskriminimin apo ëndra jon flet shqip ishin vetëm disa prej mesazheve që mbanin në duar studentët shqiptar në protestën e 6 prillit. Ato kulmuan në një sag të gjatë, të paktën 2 vjeçare,
të përpjekjeve të studentëve të drejtësisë nga Universiteti i Tetovës, Universiteti Nën Tereza dhe ati të Europës Juglindore për të dhënë provimin e jurisprudencës në gjuhën shqipe, gjuhë me të cilën edhe kanë kryer studimet. Gjatë këtyre 2 viteve, ata janë takuar disa herë me përfaqësues të pozitës dhe opozitës në vend, por pa zgjidhje. Provimi i jurisprudencës është i detyrueshëm për t'i nxjerrë ata në tregun e punës si noter, avokat, gjyqtar dhe prokuror. Ndryshe ata nuk bëhen pjesë e sistemit, por si lindi protesta e studentëve dhe çfarë sosi durimin e tyre. Ministria e Drejtësisë vazhdimisht ka insistuar se provimi i jurisprudencës nuk mund të mbahet në gjuhën shqipe, pavarësisht ligjit për përdorimin e gjuhëve, ndërsa inspektimin e inspektoriatit për përdorimin e gjuhëve e kanë quajtur si presion. Ky inspektoriat, pas mbikëqyrjes së jashtëzakonshme, i tërhoqi vërejtje Ministrisë së Drejtësisë se nuk e kanë mundësuar dhënien e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe, pavarësisht detyrimit ligjor dhe kushtetues. Nga krahu tjetër, avokati i popullit doli me propozim konkret për qeverinë, ku i kërkon që përmes Ministrisë së Drejtësisë të fillojë procedurë për ndryshimin e 3 ligjeve: jurisprudencës, noterin dhe përmbarimin. Ato të harmonizohen me ligjin për përdorimin e gjuhëve dhe që ky provim të jepet edhe në shqip. Por kreu i ekzekutivit, Kristian Mickoski, në rrjedhën e kohës, nuk ka qenë i qartë në qëndrimet e tij deri përpara protestës. Ishte opozita shqiptare që fillimisht dorëzoi një projekt ligj, me të cilin propozonin që provimi i jurisprudencës të jepet edhe në gjuhën shqipe, por më pas e tërhoqën me arsyetimin se duhet vetëm të zbatohet ligji për përdorimin e gjuhëve. Projektligji i cili do të mundsonte dhënien e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe ishte gati në vitin 2024, por me ndryshimin e përbërjes parlamentare dhe qeverisë së re, ai u hoq nga agjenda e kuvendit dhe su përmend fare nga qeveria aktuale. Fakti është se në ligjin për provimin e jurisprudencës nuk ekziston dispozit ligjore në të cilin thuhet se ky provim mund të mbahet vetëm në gjuhën maqedonase, duke na kthyer në ligjin për gjuhët, Neni 2, i të cilit thotë se institucionet e qeverisjes shtetërore duhet të mundsojnë përdorim të gjuhëve të tjera zyrtare, ndërsa Neni 5 i ligjit specifikon po ashtu se institucionet janë të obliguara të mundsojnë përdorimin e gjuhës shqipe në të gjitha procedurat para gjykatave dhe organeve të tjera shtetërore. Ligji për zbatimin e gjuhëve ka hyrë në fuqi në vitin 2019, ndërsa bazat e saj vijnë nga marrëveshja e Ohrid e vitit 2001. Përmes ligjit për gjuhët, Shqipja fitoi përdorim më të gjerë në nivel shtetëror, duke theksuar se gjuhën që e flasin të paktën 20% e popullsisë bëhet zyrtare në të gjithë territorin, jo vetëm në komunat me shumicë shqiptare. Sot ky ligj është në gjykatën kushtetuese, me iniciativë të partisë në pushtet, VMRO, DPMN, me pretendimin se kushtetuta e përcakton maqedonishten si gjuhë zyrtare dhe se shqipes nuk mund t'i jepet statusi i barabartë me të. Pra, si që kuptuam nga kronika, çështja nuk është thjesht lingvistike, bëhet fjalë për partinë pushtet e cila e ka çuar çështën në gjykatën kushtetuese. Kur kërkon pikërisht ta downgrade, pra ta uli Shqipen nga niveli i barabartë në përdorimin e asaj që në Shkup slavo-maqedonë si quhen maqedonisht, por sigurisht në Sofje kanë një mendim tjetër. Gjithsesi, për të folur pak fillimisht për atë çfarë po ndodh me këtë protestë, kam në lidhje të drejtë për drejtë organizatorin e kësaj proteste, studentin Mevlan Ademi. Mevlan, mirëmbrëma. Faleminderit që jemi ne sot. Mirëmbrëma, faleminderit që më ftuat. Është kënaqësi. Mevlan, sigurisht protesta juaj ka temi një tezë konkrete, ka një ankesë konkrete sa i përket mos pasjes mundësi për dhënë provimin shqip të një lënde në jurisprudencë. Po kam përshtypjen që problemi është më i madh se aq, apo jo? Po, realisht, kjo edhe u vrejt në protestën tonë. Ne kemi pat 400 nënshkrime nga studentët juridik shqiptar në universitetet tona shqipe këtu në Maqedoninë e Veriut, por në protestë që shifni rreth 3000 veta, për të cilëve 43 ishin studentë dhe rreth 1000 prindër, profesorë, akademik të ndryshëm u rishtuan pas studentëve. Dhe kjo kupton ose mund të nënkuptohet si ndonjë revoltë që ne shohim kohë pas kohe që të cilën hasin këta pengesat dhe kjo albanofobia që u shfaq kohëve të fundit, veçanërisht edhe nga ministri i drejtësisë zotri Filkov, i cili këta 3 muaj të fundit nuk ka ndryshuar disa herë deklaratat e tij se për çfarë arsye ne nuk nënshtron aprovimit në gjuhën shqipe.
edhe mund të cilësohet me një albanofobi të dukshme. Kjo është një akuzë, kjo është temi një akuzë shumë e rëndë, po temi është e rëndë për ne që e dëgjojmë, pasi mendonim që nga marrëveshja e orit 25 vjet më parë, deri tek arritëm kishim një kryetar kuvendi shqiptar, kishim qofte edhe për 100 ditë një kryeministër shqiptar, është folur shumë që presidenti i ardhshëm i Maqedonisë Veriut mund të jetë shqiptar. Dhe bepasa ku jemi këtu ne kthehemi gati çerek shekulli më pas apo jo, dhe këtu me thënë vërtetën unë nuk kam ndonjë surprizë nga Mickovski, i cili është e cilësova dhe besoj kam drejt, më tim korrigjon, ndoshta e kisha gabim, po që është nxënësi më i mirë Gruevskit. Por ajo që më shqetëson mua dhe më shqetëson me Vlan është fakti që nga pikpamja numerike, sot ndoshta shqiptarët kanë më shumë deputet në parlamentin e Shkupit. Dhe si ka mundësi që pikërisht në këto moment kur janë edhe grupe të reja, partit të reja shqiptare, pra nuk bëhet fjalë më për gardën e vjetër që për shumë shqiptarëve atje quhet temi e vjetër, e korruptuar etj. Këta politikanë që në pamje janë më modern, janë më të rinë mosh, janë më të formuar, duket që kanë një qasje tjetër